talenti për CS ka pas edhe 1.6 atë verzionin më herët në Counter Strike, edhe pe atë herë që di mësu me lu edhe CSGO. Kam shumë talent edhe jo që mësu me lu, po kam pas talent edhe jëmë përmërsu gjithë, gjithë do ditë lui ka 7-8 orë, kër e kena pas qëta shë ekipën, 7-8 orë në ditë e kena bo praktike, ata një individualisht që au konë, do më thonë ka 10 orë, po tash, për momenti ka 6-8 orë në ditë. Ekipën e parë profesionale kom pas me qëta Team Secretat, që kom qëto, o kom para 3 vite, 2-3 vite, edhe që aty jem, ja kom njës me fillu me dy shqiptarë, me Flatrën edhe me Sinupsin, edhe që aty ja kena njës me morë seriosisht si profesion, edhe kena dorë diqka me mëri. Kafi time, po me shifra nuk muj sa mi u kalzu, po kafi time. A bëj për qef edhe bëj për punë, kjo është si hobi, si me lujtë futbol, për shembul njoni që e ka profesionin futbol, unë e kom me lujtë me lojna si CSGO-ën e për shembul. Ka është taj sen që është e madhe, po e është një farë rivaliteti edhe kur të bënë kësi sen, ta jep një farë motivimi edhe të knoqë. Kom pojlë komente që a ka ta shë jelëshojnë vizën edhe sene, po njerës nuk e din që jetojnë Zvicër edhe muj me o thu ngotin krejt botën, kështu që ka pos komente pozitive dhe negative, kështu që është normale. Ju më gëzu, po gjithashtu jena kon edhe me ekipën, 5 shqiptarë që jena që luina në ligën matë mëlloj e në botën, në Faceit Pro League. Jena kon ekipa, unë e Flatro, Seniri, Genci edhe Sinopsi edhe Koqi, Klisti edhe kena besoj që kena knaq krej shqiptarët edhe të Kosovës kena rrit levelin shumë të nalë top 23 në bot nuk është diçka që mundet gjithë kush ma rrit edhe besoj që kena knaq krej shqiptarët. Shurën e kam qëtash 22 vjetë, një ma loj e ri, besoj që muj me vazhdu me këtë loj, kam shumë talent edhe besoj që muj edhe kam arrit shumë ma shumë që se kam arrit.